Fillon aja bukuria marramendëse ose muj me thonë historia që është shkru nga Kingi Hashim Thaçi. Pe dini ku është kjo pjesë? Nuk po ma rrok fort mirë se jam për të këtë vozit. A va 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 va. Tani thojnë, jo ky, jo ai, jo ka vjedh, jo s'ka vjedh. O, hojnë a jeni jo se kjo do punë, o e rëndë. Punë e lek. Ju jeni të vjedh ashtu munu me bo diçka, po sen s'jeni të mujtë me bo, s'kini me bo kurrë. Arsyeja pse s'kini me mujtë me bo, që jeni kryma. Kryma në shpirtini. S'kini qef me po as vllaun mirë, se lije mo me po Hashim Thaçin. Turpi ju vroft. Edhe pse ju ka vro veç, s'jeni tu e po, o, vo, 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 vo. Naltësi mbidetare 300 metra. A, va, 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 va. A ta hungsha shpirtin o Hashim. E Zoti t'rujt ja Rabi. Mos më dërza. Se krymi o krym. Badihava e kanë. Sen s'kanë me të mujtë me të bo. Edhe nëse quhet këtë bota kundër teje, kjo ka me të tmerrue. Kjo pjesë këtu, ka me konë, aja që sa herë që e shohin, kanë me u tmerru pej vetvetes. E t'rujt Zoti ja Rabi. Shijone, shijone bashkë me mua. Ata po sa hori, shok, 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 shok. Si pasha Zotin, mu munu, ku me di qysh se që ka është drejt s'kisha mujt me bo. Shore mëre, a va, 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 va. Ai vija s'u të mujt me mojt Albin Porçi, e lije mu me bo këtë punë. Ata po shahojnin. Ata kalofshi mirë, shijon edhe pak, edhe pak se ja vlen. Mos u mërzitni, se bohet mirë. Ja keni nisë të mërzit. Po kalohen, kalohen. A va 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 ta hungsha zemrën ta hungsha. S'kam qore po këtu special një herë me bo do videos. Edhe m'jau shkru aty, m'jau lo fëmijëve histori, m'ju kallzu kush e ka bo. Se këta hojnë aty në rrujnë. Ta janë gjesin emnin Albin këtu. Po pa dihova e kanë. Shuk, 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 shuk. A ta hungsha luqkën, ta hungsha. A Zoti të rujt, ja Rabi. Qysh ka thonë Geto Gjizi. I madhi është i madh. Badihava e kini. E ruje Allah. E ruje Allah, ruje. Se ma knoqi shpirtin, ma knoqi. E sa janë kësi si korone, po ju vjen inati me thonë. Se tash ngojnë mas brekve të Albinit. Shër, shër. O Zot, o Zot. Po ma bojnë me drita se vi gotë kishë. O jo, ma rëzë jam të shiu, o jaran. Eu ku s'pa muj me inqizu që atje fell. A, va, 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 va. Ja, histori he bob. Ruje se pju qarrën vija drejt këtu. Ate kalofshi mirë, respekte.